Një aksident rrugor me pasojë tragjike është shënuar në orët e para të mëngjesit të sotëm në afërsi të fshatit Kosovë Vogël në Lushnjë, teksa kanë humbur jetën 3 rinjtë dhe kanë mbetur i plagosur një i katërt. Mësohet se katërt rinjtë ktheheshin nga një dasëm kur automjeti tip Benz me targa AA953AZ, me të cilin ata po udhëtonin, ka dalë nga rruga duke përfunduar në një kanal ujitës, në vendin e quajtur kthesa e anës së malit, në aksin rrugor Çiflik Belç. Për pasojë kanë gjetur vdekjen drejtuesi i mjetit Fier-Sheganit 17 vjeç, djali i Tragjike të tij M.Rika 16 vjeç dhe S.Sheqi 16 vjeç, ndërsa i plagosur është Françesko Mara 16 vjeç. A një raport sjell pamjet e vendit ku makina përfundoi në kanalin ujitës, i cili kishte thellësi të konsiderueshme. Automjeti ka dalë nga rruga si pasojë shpejtësisë dhe humbjes së kontrollit, ndërsa tre adoleshentë që humbën jetën nuk kanë mundur të dalin nga makina e fundosur në ujë. Ky fakt ka rezultuar fatal për tre rinjtë, të cilët kanë gjetur vdekjen ndërsa i mbijetuar i vetëm Françesko Mara. Nuk dihet ende nëse rreth ana kanë mundur të dalë nga mjeti, ndërsa kanë qenë të afërmit e viktimave ata që kanë konstatuar të parë aksidentin dhe kanë njoftuar policinë. Katër rinjtë ishin banorë të fshatit Çinar në komunën e Fier-Sheganit, ndërsa trupat e viktimave ndodhen në morgun e spitalit të qytetit. 16-vjeçari Françesko Mara ndodhet në kujdesin e bluzave të bardha të këtij spitali.